Mario Midaj është mbrojtësi më i ri i Al Ittihad në Arabin Saudite. Futbolisti 21 vjeçari kombëtar son do të jetë shok skuadrës me Benzema e Kanté, duke u prezantuar ditën e djeshme dhe zyrtarisht. Midaj u transferua në Arabin Saudite nga skuadra Lokomotivës së Moskës. Ai do të përfitojë një pagë vjetore prej 3 milionë eurosh, ndërkohë që Al Ittihad do të paguajë 1.2 milionë euro për uazimin e tij. Nëse do të vendosin ta transferojnë plotësisht në fund të edicionit, Al Ittihad do të paguajë edhe 5 milionë të tjera. Midaj e filloi karrierën te AEK Athinës, ndërkohë që ka treguar performancë fantastike te Lokomotiva e Moskës, duke regjistruar 2 asiste në 4 ndeshjet e edicionit aktual.